Media ka zbuluar se studenti më i pasur në vend dhe ndoshta në rajon është i papuni Gregor Rama, djali i kryeministrit. Zbulimi nuk ka qenë shumë i vështirë për t'u bërë, pasi Gregu, studenti i papun, është pjesë e arrogancës rilindase që ka dëshirë të tregojë luksin, edhe pse shokët e tij të klasës nuk kanë lekë të pinë një kafe, dhe më paguajnë tarifat e rritura të universiteteve nga babai i tij. Edhe pse sot 46.2% e familjeve shqiptare jetojnë në varfëri me më pak se 5 dollar në ditë. Syzet që mban djali i papun i Edi Ramës, siç mund ta shihni edhe në ekran, janë më i bardhë, që sipas medias dhe ekspertëve kushtojnë të paktën 60.000 euro. Syze tipike të oligarkëve të lindjes, të qeveritarëve të korruptuar, të njohur botërisht për pasurinë e luksin që kanë vënë në kurriz të popullit tyre. Vlera e këtyre syzeve që mban Gregu është sa 2 muaj pagë e presidentit amerikan Barack Obama.